partnerëve shoqërore dhe publike në Kosovë. Do me thonë, me fjallë tjera, mas pakti me rujt vlerën që e kanë reale, e me qëllim që edhe me shtu ato në njërë që qatës që të ndodhë, sikur një ndërmarje publike të vazhdojnë të tishtë publike, sikur po të vendose i të privatizohi, aja që të fiton të mësë shumë të tishtë Kosova, publiku dhe qytetarë të saj. Mirë po shtruat pytja, sa është këj mision i proklamuar i AKM-s në përputhje me atë që ndodhi pastaj, me atë që e kemi tash si realitet. Unë mendoj që këj mision i AKM-s është në shpërputhje me qëllimin e saj të proklamuar. Sot 10 vjetë më vonë, kjo agjenci ka arritur që në përmjet 56 valve të privatizimit në Kosovë, ta shes gjithë pasurin dhe potencialin ekonomik të Kosovës që e kemi ndërtuar me për generata me radhë, dhe pas 56 valve janë shitur mbi 400 ndërmarje e për 600 milion euro gati. Më pak se 600 milion euro. Dhe në vend që këto parat vijen në funksion të zhvillimit ekonomik të Kosovës, apo të shërbejnë për zhvillimin e Kosovës, ato janë plasuar jashtë vendit dhe i shërbejnë ma shumë bankave e vendeve tjera sësa zhvillimit ekonomik të Kosovës. Edhe kjo ka qenë një gabim, për arsye se nuk është konceptuar mirë. Shihet qartë azi pra që ndërmarjeve tona, shoqërore dhe publike, kjo agjenci nuk ja ka rujt vlerën e vërtet, si dhe nuk ka investu shumë në qëndrushmërinë e tyre afariste, pra që ato të bëhen gjithë një ma profitabile, por qëllimi ka qenë vetëm tjetërsimi shpejt e shpejt i pronës, si dhe zhvlerësimi i këtyre aseteve. Prandaj shtrohet pytja, cili është rezultati sepse një politikan, apo një institucion, apo një agjenci, apo cila do qofë, nuk matët me qëllimet edhe me premtimet që i ka bo. Na e për dëgjojmë që gjithë politikanët janë për zhvillimin e Kosovës, të gjithë janë për sovranitetin e Kosovës, të gjithë janë për me bashku veriun e tjerë, mirë po, puna dhe e një politikanit edhe një qeveritarit edhe një institucionit matët me rezultatet që i ka prodhu, efektet konkrete. Dhe unë mendoj që sa i përket privatizimit dy kanë qenë efektet kryesore. E para është vlerësimi drastik i vlerës së ndërmarrjeve deri në shpronësim, si dhe e dyta pasurimi maramendës i atyre zyrtarëve politik që kanë qenë të kyçur në korrupsion dhe që kanë pas të bëjnë me privatizimin edhe që kanë qenë kryet këtij procesi. Çdo ndërmarrje shoqërore, sidomos ato prodhuese me potencial, na dëshmojnë këtë dështim të AKM-s, duke u nisur që nga Sharcemi e deri te fabrika e tubave. Secila prej tyre është shitur me çmime çesharake, do të thoja, nëse krahasoj me vlerën e tyre reale. Ndërmarrjet janë zhvlerësuar deri në shpënsim dhe në vend që me fitu shoqëria dhe qytetarët, mas shumëti o vrejt që janë pasuru politikanë për këti privatizimi të egët. Në vitin 2000, në një raport të Institutit Reinvest, që quhej ndërmarrjet shoqërore transformimi si dhe privatizimi tyre, vlera e ndërmarrjeve tona vlerësohej 3 miliard e gjysë marka gjermon, që i thët që do të thët heq ma pak se 2 miliard e euro të sotit. Vlera e kapitalit fiks të ndërmarrjeve pra ka qenë jo më pak se 2 miliard e euro, dërisa qeverisit e dritaneshme e kanë shitur pothuaj si gjithë ekonomin tonë për 600 milion euro. Pra, me këtë proces të privatizimit, ne kemi shitur këto ndërmarrje për asë 30% të vlerës e tyre reale. Qka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që pasurit tona dikush me qëllimi ka zhvlefcu fort. Edhe me siguri që jo panaj pazarlëku që e kam bo. Tash puna për këtë pazarlëk, për me zbulu se kush ka përfitu për i kësaj, i përket drejtësis, mirë po më pajtohëm këtu me krye parlamentarin, i cilin fjallin e ti ma herët sa tha se problem është edhe me drejtësin këtë vend, sepse ata pikërish që e kanë zhvot pasurin publike, janë ata pikërish që edhe po e kontrollojnë drejtësin. Dhe rezultatet janë këtu, përveç shkatrimit total të potencialit dhe perspektives ekonomike të Kosovës, u lam pa punë mbi 80% e të punësuarve në këtu ndërmarrje. Onë kemi pas 10 mijëra punëtorë që kanë punu në të kaluan në këtë ndërmarje dhe rrëth 76.000 persona kanë mbetur pa punë pas këti privatizimi të egrë në këtë mënyrë se se është konceptu
edhe nga unë miku, edhe nga kjo qeveri, sepse po e vazhdon me të njëjtin avaz. Ky potenciali zhvillimit industrial është ndruar në depo, kryesisht në depo, apo në bazene për mulo fëmia, kurse struktura ekonomisë Kosovës, e cila është ndërtuar për dekada me radhë, pej përfundimit luftës dytë botërore, është kthy për mbës. Nëse asgjë për më shumë, këto fakte tregojnë qartë azi se privatizimi nuk ka shërbyer si mjet për të ruajtur apo shtuar vlerën e qëndrueshmërinë afariste, siç thuajnë qëllim të institucionit. Ky proces i karakterizuar nga një korrupsion i përmasave të paimagjinueshme ka shkaktuar varfrimin e shumicës qytetarëve, e sidomos aty në familjeve që t'i kanë pas punëtorët dhe kanë hub venin e punës, dhe pasurimin e pak personave, një elitet ngusht politike, shpronësimin e publikut, si dhe përfitimin e disa individve. Ky privatizimi këti lloj, pra, në vend që të ndërpritej, ashtu që t'i hapej rruga drejtësis, për muhetu se çka ka ndodhë në të vërtet, vazhdon ende me qëllim që edhe këto pak asete që i kemi, këto që na kanë mbet, e cilat janë të karakterit strategjik për zhvillimin e arshëm të Kosovës, po i qesin shqitje, po i devalvojnë, për mi shqit krejtësisht lirë, për mos me thonë që po japim falë krejtësisht. Janë zhvlerësuar pra ndërmarjet qëllimisht nga të deleguarit e qeverisë në përbordet e këtyre ndërmarjeve të cilët janë të kontrolun pej subjekteve politike e sidomos pej partisën pushtet. Zhvlerësimin në këtë lasë është metoda, shpronësimi publikut është qëllimi, kurse privatizimi është emra, e emri prapa të cilët fshihen këta qeveritarë. Pra, ndërmarjet që duhet të jenë funksion të pasurimit të buxhetit, zhvillimit ekonomik dhe punësimit për qytetarët e kësaj republike, janë shëndruar në mjet për pasurimin e pushtetarëve. Po du më thonë që ky nuk është privatizim fare. Bilas privatizim nuk është. Se privatizim nuk është veç mi andru statusin prunës. Kërkun privatizimi nuk është qëllimi themelori privatizimit, pe morëm një prunë shëqërore dhe pja jopëm dikujt. Se në atë prunë ma përpora ka punu dikush. Ajo prunë ngrit me 10 vjetë me djesën e dikujt. Dikush ka ndo kontribute me 10, për 30 vjetë me radhë ka ndo kontribut që ajo ndërmori më forcua dhe më ngrit. Edhe në fund thua që privatizim është pa kur far kriteri vetëm tja japë është dikujt tjetër. Një investitori privat, kjo nuk është qëllimi edhe thelbi i krejt privatizimit. Qëllimi është ku po mbesin ata punëtor, apo vazhdon prodhimtaria, apo qëllimi është vetëm me zhvlerësu ndërmarin, me shit 1 milion euro, një ndërmarje që kushton 20-30 milion euro, politikant me marrë diçka në xhepin e tyre, edhe u kry procesi privatizim. Kjo është totalisht gabim. Se cili shtetë që synon zhvillimin dhe rritin ekonomike, e kupton që pronsia mbi asetet strategjike. E sidomos pronsia mbi shumicën e aksioneve në këto asete, është e domosdoshme për orientimin dhe zhvillimin ekonomik të një vendi. Edhe këtu po flas për vendet e zhvilluara ekonomikisht, dhe nuk po flas as për Kinën, as për Chavezin, as po flas për vendet zhvillume demokratike, që është Norvegjia, që është Zvicra, cilat nuk janë vende marksiste. Norvegji ka kompani të fortë publike, e cila funksionon edhe o profitabile. Zvicër po ashtu, Sloveni po ashtu, këtu nuk janë vene marksiste,